Ky është pazari më i ri. Al pazar. E, sa vështirë është, kur hap një show dhe je me emocionin, si do ta fillosh, si do të thuash njerëzve. Kemi parë lloj show, spektakle nga më të ndryshmit, që të gjithë e fillojnë. Përshëndetje, mirë se keni ardhur, të dashur miq, të nderuar telespektator, e të tjera. Nuk na ka pëlqyer. Në një farë mënyre, jo me mendimallsi, po duke sigur, është një dobësi krijuese, munges talenti. Të dashur, mos të dashur, nderuar, natën e mirë, mi mbroma, ja. Do diçka e re. Ku ta kërkosh? Kemi kërkuar, kemi rrahur dynjan për të gjetur një fjali magjike për të qenë të veçantë, nuk e kemi gjetur. Dikush më tha, "Gro, mos u lodh. Populli është gjevahir." Ato që të thotë populli, sa thotë njëri, po pyeta një, pyeta tjetër, në përgjithësi nuk ishin gjë. Tash po ti them babait tim, është më mirë. Ora babi, thash, unë do hapim atë alpazarin. Si ti them aty? Po të rish atje drejt si të takon ti, kupton apo jo? E thuaj, nderuar zonja e zotrin. Po çfarë shon? Po bëj kongres PD-s, ai thash. Po mirë, thuaj, të dashur shokë shoqe. Ora babi, po nuk është kongresi PS-s. Ora dori tu a thuash popullor çe? E mua i thash. Po thuaj, si u ngrys? Jeni mirë? Po i thash, po nuk shkon dhe kjo si u ngrys. Do një fjalë tjetër. E di çka ke që mos lodhe, futi një natë mirë dhe mblidhe mendjen. Oh! Po jo, ora babi, thash, si u boga muhabeti, futi një natë mirë. Ore babi, po një fjali magjike, mo ke një e të, nuk e ke mësuar. Po edhe ti, më thamu, ke 20 vjet aty që punon në televizor, nuk e zoti të krijosh zoti një fjali, e kërkon nga mua. Amar ore babi, thash, më bëre si ata dy vëllezër lonjat i zeshin me njëri tjetrin. Po ti ori papar, ke 20 vjet tu buzetit, nuk e mësuar natin. Jo ore, po ti që ke shpinë te aeroporti, joja ditë fluturosh. Dhe e kemi gjetur Chelsea, e kemi gjetur fjalën magjike, ju lutem. Të gjithë ata që na ndjekin nëpërmjet ekranit këto momente, por që drejtojnë programe të ndryshme, show apo spektakle të natyrës të ndryshme, ju lutem mos e imitoni. E kemi marketuar këtë fjali që do të them unë. Është e thon dhe thuhet vetëm një herë. Askush, këtë ka thënë vetëm Agrondhaka, e thot Agrondhaka. Mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur. Ky është Alpazar, unë jam Agrondhakaj. E kështu nisi 10 vite më parë spektakli më i madh i humorit në Shqipëri, Alpazar, ku në fakt identifikoi ditën në shtunë jo vetëm si një ditë fundjavë, por ditën e Alpazar. Alpazar në fakt mbush 10 vjeç. Në fakt pikërisht ka qenë ai ky muaj që shënoi rrugtimin dhe suksesin e këtij mega spektakli në firmën e artistit të njohur dhe shumë të dashur për publikun Agrondhakaj. 10 vite Alpazar, patjetër, është e pamundur t'i përmbledhim të gjitha çfarë ka ndodhur në këtë mega spektakël, por ne sot do t'i dedikojmë një pjesë shumë të rëndësishme të emisionit tonë për të kuptuar çfarë ndodh në këtë spektakël, pra paskenat, emocionet dhe të gjitha ato që ndodhin dhe patjetër që si kemi parë. Sot në pjesën e parë kam të ftuar katër prej aktorëve që i keni parë në Alpazar dhe pa humbur kohë do ta nis me më të, le të themi, pruhet më të re, do ta nis me Delian Antopulli, mirë se erdhe. Se ju gjeta. Kënaqësi që e sot me ne. Në Crown Ton Jeni Fama, mirë se erdhe Jeni. Mirë se gjeta. Faleminderit Brikena Sinanaj. Mirë se erdhe Brikena. Kënaqësi që ritakohemi përsëri këtu në studio dhe një prurje tjetër Jona Sheaj. Mirë se erdhe Jona. Mirë se gjeta Evi. Nuk e di çfarë përjetimesh keni kur se unë pashë teksa po shihni insertin, ju komentoni, ju agroni si ka ndryshuar, emocionet që ju ka dhënë në spektakli. Jeni dhe Brikena dua ta nis me ju fillimisht. Çfarë emocionesh përjetohet sot nga dy aktorë që janë rritur në këtë spektakël? Jeni? Ta nisë një parë. Si duash. Si imi mështu këshu ladies first. Me që i duash. Faktikisht, Brikena është para me. Unë hytë ndër më të vjetrit. Unë e kam filluar në 2015. Po shifja tani, edhe më zgjoj atë fillimi fare, që ajo kishte komplet një, si them, ishe një risi. Ne ishim mësuar me portokallin, deri në atë kohë. Dhe kjo ishe një risi, shikoj, do në Shqiprin të mbledhur në një kuti, të vogël. Avash, ajo filloi ndryshon dhe, por tani që po shifja mu, vazhdo në pëlqen akoma ashtu si që ka qenë. Do doja mos kishe ndryshu ajo shumë, pëlqen shumë ajo, se faktikisht thelbi i asaj që ne themi kjo është. Në Shqipëria në mënyrën satirike-komike që sjellur nga ne. Ku erdha në fillim isha nuk isha fort i ambientuar me këtë, se duke qenë se vija edhe nga teatri, për mua ishte një lojë komplet tjetër këtu. Dhe unë fillim erdha si aktor teatri, erdha si aktor 2 milionë dollarësh. Si gjithë. Po, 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 po,
do bëja nani. Kemi pas dramë. Edhe më shifte goni kështu, po ky më çfarë do më bë? Çfarë kërkon? Por gjen, hece, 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 vazi, duhet shpejt, shpejt. Prit. Doro, kemi proces. Ç'a procesi thonë gjatë? Ja ritme tjera këtu. Ky zhanër po. Ishte komplet tjetër, do un fillon ndjesë siklet, pastaj thoshë, "Oj, pritet më duket se sjekam për këtë punë." Patë panik në fillim besoj, e thua. Ata jesh zakonisht panik, se në fillim e kisha kështu, e mora si lecë, thoshë, "Okej, okay, unë e mësova me skenën." Dhe me gjitha tash do ta kem më tjerë. Unë më parë kam qenë po me dëshirën e profesor Gonit dhe profesor Altinit që kisha aty, i kam qenë në portokallir. Po ndeta shumë pak, dhe ata e kisha po thoi se kisha harruar komplet. Po. Dhe momentin që ana do ta shoh këtë do ta kemi çik më të lehtë. Tu si isha dhe ndjesha dhe mirë se shumica orë kisha shok, shoqe që kemi qenë në shkollë, për shembull me Brikenën, kemi qenë në shkollë, Xhenin, edhe shumë tjerë që ishin aty. Pa ndjesha ta shoh okay. Këtë. Jo, unë isha kërkuar. Kërkun, visha vërdadhash, e zotë, më nështë, s'ke kam përkëtu, ma mirë po igi. E le të themi që Goni është pedagogu jonë në këtë zhanër, në zhanër kabaretit, absolutisht. Jo vetëm Joni, po i të gjithë, po themi, sa vite ka Portokalli dhe Alpazar, Goni është absolutisht mjeshtri, po. Po, pa tjetër. Sa i ndërtoj dy akademi humori, si që është Portokallia dhe si që është Alpazar, i cili është 10 vjeç dhe nuk jam pak, 10 vite. Absolutisht, ne dhe çfarë kanë qenë dhe çfarë do të vinë, jemi absolutisht studentë Goni. Ai ka një durim dhe ka një dëshirë, ai ka një nuhatje shumë të çuditshme, shumë të fortë. Në momentin që ai shikon një grimc tek ty, ai absolutisht merresh e padiskutueshme. E merr dhe zhvillon atë grimcin. Po, dhe ka një durim dhe ri, është i qetë, pret derisa të ushqen, ushqen dhe ti po fillon ngulzan. E keni ndier këtë shpërthimin artistik tek Alpazari u të dy Xheni dhe Brikena Pras, rritja juaj artistike, si ka qenë tek Alpazar? Patjetër, ja, un atë po thosha që un fillim kur hyra isha gati tika prap. Po. Tipike. Jo, vërtet isha gati tike prapë. Se ti the është e pamundur që unë të përballem me këtë skenë. Ishi zhanri që unë nuk e njifja fare. Domethënë ishte një gjë komplet e huaj për mua në atë kohë që erdha. Po çfarë të bëri të qëndroje dhe mos të ikje? Goni. Çfarë të tha? Domethënë ai se Goni njifte edhe më përpara. Goni më ka ndjekur madje edhe kur kam qenë në shkollë. Dhe ai filloi të më jepte kurajë, dhe të më jepte ato materiale që mund vinë më shumë për shtatë. Deri sa unë pasaj fillova u ambientova me këte lloj zhanëri, që është komplet e kundër të asaj që unë isha mësu të bëj, ose edhe që vazhdoj të bëj edhe akoma, është komplet e kundër të. është art në vete komplet. Është i gjo që neve e bëjmë edhe për i ditë. Edhe për gjysë dite. Edhe për gjysë dite. Do me thënë, është komplet teknik tjetër. Tanën do vish, do diskutosh rreth ngjarjeve ndryshme, po ti ne duke qenë se duam të ecim me koherencën, do presim vetë çfarë do ndodhi gjatë javës. Normale. Dhe na ndodh shpesh. Aktualiteti. Po na ndodh shpesh, për shembull materialet ne vetë i marrim vetë premten. Po. Dhe xhironi po të premten. Dhe xhirosh po të premten. Dhe kjo për mua ishte jashtëzakonisht e vështirë, me tetë material për të bërë çka thotë thoshëm. Po. Se marrim vetë çka ka ndodhur. Por ky lloj paniku duhet të pyes vajzat, sepse vajzat janë të reja dhe prurit e reja. E keni përjetuar? Të reja në anë pazar. Jo, Deliana ka qenë përpara. Deliana ka qenë që fillim me mua. Pastaj Linda Gocën pata një shkëputje. Kjo gjë që i ka ndodhur Xhenit për shembull dhe unë në fillim e ka pas tmerrsi shumë. Po. Unë isha jashtëzakonisht shumë e ngurtë atëherë, thoya si do ta bëj, unë nuk e bëj dot, unë duhet të tezarem si në teatr dhe ishte shumë për mua ishte një eksperiencë shumë e mirë. Pastaj pata shkëputen dhe tani jam rikthyer dhe si aktore, por dhe si organizatore. Dhe si organizatore. Kjo është një eksperiencë plus për mua. Me shkëputjet e tua, si e ke parë Alpazarin se Xheni? Se më kujtu se shifsha ato tjerë, për shembull thoshte Goni, Genco, se për shembull ato që ishin më të vjetrit, Genci, Beari, po kemi pas ato çunat Romeo me Donaldin e gjithë. Se më kujtu Gjithi, Genco, bojë që këtë personajë, direjt e Gjithi, Gjithi kërë nëzirë të personajë nga Gjepi. Po, në ishëm shumë hapja, si po kymë, ha, Gjeno, folë. Po ta shikon Gjeni sot, si ka personaj. Së të ka karakteri. Rap, nuk e si. Ura, gjithë, gjithë ishën shumë, dhe nga i gjep të majke i personaj dhe i mbejnë në zirë. Në rriti, në rriti Alpazar. Ju rriti Alpazar. Këtë shë pëjtë vazhë dhe shkojtë të ledzojnë shpi, o, Gjeno, të shë nuk ka këtë të gjokë shpi, dhe vla. E të këshu në hikën gjithë të vitë dhe dhe sot të jemi. Kjo është një punë noti mësojt në detë thellë, të hedha, i dhe ti dhe një në të hodhë. Jona po ty të hodhë në detë dhe të thanë, sepse Jona nisi, jo fjeshtë e një në shua, se t'jamë të në komandarë
ne gjithë të ndihmojmë. Jo, ne përket brezit e skenës virtuale në TikTok, aty ku dhe u zbulua, aty ku tërhoqet edhe vëmendjen e kryeministrit, dhe ta rikujtojmë këtë gjë. Nga TikToku në skenën e Alpazarit, Jona, është një kalim goxha i madh, ndryshe nga ajo që e mësuar. Tani si e pritë ftesën fillimisht të Gonit dhe si të duket sot vetja pas një viti pak a shumë që je aty? Okej, me aktrim jam marr gjatë gjithë periudhës së gjimnazit, ishte diçka që unë e bëja hobi edhe e kam marr pjesë në festivale, ku atëherë kam fituar dhe çmimin si aktore më e mirë në gjimnazit e Tiranës. Edhe kisha pak atë ngrojen me skenën, por që kur merri ftesa për në Alpazar, do të thënë që tentova të hyja, e kisha shumë me ankth. Kisha shumë me ankth se nuk e kisha ide fare se si funksiononte kjo gjë. Okej, unë kisha parë disa gjëra, andej këtej, po që të bëja humor edhe të krijoja një personazh timin nga imagjinata ishte shumë herë më e vështirë se unë që mendoja. Po që edhe me ndihmën e Gonit, po, profesorit tonë. Çfarë mësove ti tek Alpazar? Dhe çfarë po mëson patjetër? Ndryshe nga ajo që dije më përpara. Çfarë po mësoj? Shumë gjëra, shumë gjëra. Dhe si është në Alpazar gjatë gjithkohës loja ping-pong. Pasime me kolegët, zhdërvjellimi i situatës, si të mos dalësh nga situata, janë shumë gjëra që janë në skenë, po që ty ndihmojnë edhe në jetën e vërtetë. Exact, e vërtetë. Edhe në shoqëri, edhe në familje, si ti ta marr situatën në dorë, si ta improvizosh. Si ti improvizosh në fund ditës edhe jeta improvizime. Improvizime. Do vjen situata është. Situata. Po morëm me qeshur, ashtu kalon. Po edhe më ka ndihmuar shumë që ti marr gjërat me sportivitet, duke qenë se ne gjatë gjithkohës në mbledhje jemi më shumë humor se sa seriozitet. Normale. Edhe në jetën e përditshme unë kështu jam, më shumë humor se sa seriozitet. Jona, çfarë ndodh tani se kemi brikën? Që shoqë kryeministrit këtë ditë. Kë gjë kryeministri. Ju të betoj. Sta kam thënë ta shpjegoj nesër. Nesër çfarë do bëjmë nesër? Nesër para se xhirojmë. Tani më thonë vërtet kur je futur në kastin e tyre. Atë pritën mirë Jona, ka pasur ndonjë që s'ka fol? Nga këto që kemi këtu të pastë. Jo, më kam pritur shumë mirë. Ua, unë i them biri. Unë i them mama. E pritet mirë besoj, nuk se ndonjëherë shihet edhe kështu, ja ta shojmë madje ta këtroj, ja e meriton. Jo, nuk është kjo problem. Ne kemi një frym shumë të ngrohtë në jo, absolutisht. Në të dyja herët që kam. Sepse aty që bën Jona se po i do çun, aty që bëj unë se po do të kem. Përveç Jeni bën gjithë. Në kësht tjetër një dermiku juaj. Po thaj që në të dyja herët që unë kam ardhur, jam salvagjendja. Më salvagjendja. Po zëm. Në të dyja herët që jam, domethën flas edhe për herën e dytë, po herën e dytë unë njifja 80% stafit, përveç 2-3 të rinjë dhe nuk është se kisha në isiklet si do këthehem, po herë a parë ishte pak shutani si do shkoj atje, si do më presin, si po Alpazari ndryshe nga disa vënde që unë kam qënë të rëndë si ka, më ka pritur shumë, më ka pritur realisht shumë mirë. Edhe shumë vërtet, se është vërtet një familje. Dhe ti ndihesh pak në komodë, nuk ke tur pas të hidhesh, është tjetër gjë nëse ke për karakterin tënd. A është fati Alpazarit që kam lidhur njerëz të mirë edhe vetes, ai ishte zotësia e Gonit, që mblodhi njerëz të mirë edhe vetes te nuk. Po se mbase janë të dyja, po faktikisht Merita gjithmonë është Merita ti të parë që drejton, që vendosi një frym grupi. Edhe ajo ka shumë rëndësi. Ajo ka rëndësi për çdo lloj profesioni, po sidomos tek neve. Ti të ka ndihmuar Alpazari edhe për profesionin në teatr më vonë edhe me shfaqet sa të ka. Po patjetër, patjetër, sepse un kam arritur tash një fleksibilitet. Madje mund jam i aftë tash që ta nxjerrë shfaqje shumë shpejt në krahasim me që nxjerrja në kohë rekord. Tash po them që ke tjetër teknikë në patjetër, patjetër, patjetër që përgatitjes. Tash jam bë salvagjend dhe kudo. Në çdo shfaqje që po jo është vërtet. Në rast se për shembull se na ka ndodhur që një aktor është smur, është bë mund të jem ndër të vetmit që mund ta kap shumë shpejt. Zëvendësojmë për 3 ditë. Se zëvendësoj shpejt, tash nuk mund të kemi atë nivelin maksimal se patjetër, është. Është tjetër gjë komplet, se shkova mjaftueshme. Por ama mund ta shpëtoj shfaqjen. Mund ta shpëtoj shfaqjen. Po sa ndikon tani në jetën personale, sepse Brikena është rritur dhe profesionalisht është rritur dhe do të thënë ka ndryshuar në status. Atë i tash Gonit, na morë goca, na martove, na bëre me fëmijë, oho. Si është Brikena kur të dyja ecin paralelisht, dy botë të ndryshme. Është ishte pa fëmijë dhe me fëmijë. Jemi, do të thënë ne të jemi me fëmijë. Jona është fëmia jona. Mos ma ndihni, unë jam me kamamin. Ja gjithmonë. Ne u lëm gjithë shtatë zanos.
A të mos e kujti. Nga këtu zdi lak s'mi pa vëmi. Jo të duta. Nga ne, janë e në Delianën kështë morë. Dhe fejojmë për dhe misionën. Nuk kërën si edhe tepe që arë morë. Ja është në Delën. Që i këtë marë, ki marë shumë vetë në. Që i ka pa cilës. Albazari pa. Po kaloj mirë. Ajde njëra ndërë. Brike në sish. Sa të shkoni në përfalë gjore. Pa gjeni burë, zini burë. Ajde në këtë mirë. E pas ka goni këtë që të rishë këtë fatin. Tani, më të rego pak, si i ke përshtatur këto dy realitete, Brike në? Êshtë shumë e vështirë, por shumë e bukur. Si të thuash është sfidë me veten. Kur ke një fëmi, përgjësia është 10 fish, jo 2 fish, po 10 fish me madhe, ti absolutisht fillon dhe vrapon dhe ndjen që lodhesh, por nuk lodhesh, kur mendon fëmijën tënë. Dhe sigurisht nga ana tjetër puna që të ndihmon, do më thënë goni, mua personalisht më ka ndihmuar shumë. Më ka toleruar, më ka bërë më të letë, më ka sjellë shumë facilitete. Do më thënë, i kam pas oraret pak më të ngjeshura se aktorët e tjerë, më mund shkoja një orë dhe të ikja. Po. Ndërsa tani që djali është rritur një çik, që do të des mami për shkollë. Tani absolutisht jam me orar të plot, edhe është gjërat fillojnë vetë bëhen më të lehta. Automatikisht lehtësohen. Jona, si është realiteti tani se dukeni shumë tha edhe Jenny, grupi është shumë i mirë, fryma është shumë pozitive, po ka diçka që ne s'dim që mund na thuash ti që si prurje e re në këtë kasë, ende ne nuk e dim, një prapasken, një të pathën, qëfa mund në zbulosh? Ne me të thamë, në kush vjetë e në ngellë sa zanë. Një, kjo është djetë, kjo është prurje. Martohet në që zanë. Jona, të du të zbulet i shka nga Jona, se Jona është akoma e re në këtë gjë. Qëfa ndodhë aty në mbledhet dhe në pregatite që bëni ju? Po nga më të ndryshmet, po këtë digjohon, për shumë në prapasken, për shumë, para shfaqes, Gjeni në ke gjithmonë gjumë. E top, kam unë nuk e disa video kam të Gjeni, që si... Në energi. Kam unë Gjevën 8500. Kemi Gjevën, pastaj. Gjeni dhe Gjevo janë gjithmonë në gjumë. Në artisët e mdhej. Në artisët e mdhej. Nuk e di nga mërvesh Gjevo që ka fillu në umri, është aty. Nuk e di. E ndjen, gjumë dhe pastaj është aty. Për Gjenci ne kemi për shumë, duke folu gjithë kosë me vete. Se bën tekstin. E kalon tekstin. Në gjitha moment, nuk ka pa. Gjendit si ka kaluar një shtatë zani të rënd, edhe i ka do ditur të nuk man men. Se më kam qire është të shtatë zani. E shtë zani. I që mund nga gjithë të lutë, e me në përmë që këtë se zani me mbarë, kënë kësu sot. Kur vjen ajo dita, prejmë të kemi frikta shofim gjendësin, se po e për gjendësin të alon. E, pali për i sekund të të ta bërim që këtë, po i ka gjendësin të tim, për zotin e lera. Lje pëse kur e ke partner, të e qepet nga mrapa, po këshu me buk në trast. Ku i e se do të bëjt Gjenci që ka i më i vështiri. Jo, më është që bezditit. Jo, Gjenci është shumë i kujdesshëm. Shumë i përgjegjshëm. Është tamam shumë i përgjegjshëm. Dhe i rrinë kokë. Do të nxjerrim me saksi maksimale. Dhe prandaj e ke gjithë kohës, Gjencin e ke vetëm duke folur. Duke kalu tekstin. Po me role si jeni? Jeni të kënaqur? A do doni të kishit një rol tjetër? Edhe partneriteti që krijoni në skenë, si janë caktuar rolet? Deljana, më tregoj dhe ti. Rolet nuk është se caktohen, sa vjen ti ke këtë, dhe janë rolet dalin rrugës, dalin duke folur mbi një numër X, duke krijuar unë me Gjenin, po themi, një marrëdhënie, ose me Jonën, ose me tjetërin, dalin dhe të gjitha karakterët dalin gjatë punës. Dhe pastaj, nësa i karakter pëlqehet, apo reagoj me të parët, se fillon që nga tavolina jonë. E testojmë aty. E testojmë aty, pastaj publiku e me radhë, a i karakter ngellë të bëjë numrat në vazhdimësi, në javët në vazhdim. Pra nëse shifë që ka jetë gjatësi, kjo mbledhje, rolit lindin numrës. Ne diskutojmë dhe për çdo temë, kemi qef, fusim dhe përshomë dhe i personajsh të ri. Por kërësoria është që këto personajsh mund si që të kënë jetë gjatësi. Do në të ndërtojmë në form të atilë që të kënë sa më shumë jetë gjatësi. Që mos të bëjmë sot e të mbyllë më të kërë. Të jetë familjarët dhe publiku, që mos të në fund të ditës bëtë i shpisë dhe i personajsh. Po, si që më bërë shumica. E ndjenë, Gjeni, edhe Brikena, ju që i keni më shumë vite, e ndjenë edhe në rrugë për shumë kur ju ndalojnë, ju thërasin e emër, ju thërasin e emërin e rolit, e ndjenë i këtë impaktin? Unë personalisht, po, në fillim, thosha, ama se nuk më njojnë, se jo parukja, jo grimi, nuk më njojnë, dhe unë në jetën e përdiqme jam shumë sport, me shumë tuta, t-shirt, edhe nuk...
Po, ta, dhe kur më flasin, kam edhe një lloj habije me veten time. Ua, si mjohen. Më njohën, do më thënë, sepse mendoja që parukja dhe grimi nuk të linte. Po që sigurisht që të njohin dhe të bëjnë qefi. Të njohin edhe nga zëri briken, e? Zëri është gjithmonë identifikues. Po, sigurisht. Mua për shumë më ndodhë shumë, po, nga që kam zëtë dhe të andë më thonë. Tani, 10 vjet i bët, unë nuk kam përveç të uroj edhe 10 vjetë të tjera, edhe 10 vjetë të tjera, ta qëmë që edhe 10, sepse vërtet kreativiteti juaj nuk do shëroj asë një herë, a kështë më tepër kur punon në një grup ka ishte bukur që në krye keni e grën lakën i cili është gjithmon një motor që ju shëmë. Nuk pushon. Të të suksese dhe presim sa më shumë gjëra të reja dhe nga ju, për te Al Pazar. Jona, do të sa më shumë bema. Jona, të një që më ashtë të përpet do Gjeni, dëgjove që tha, ka thënë në preptimin. Ajde, goca do vim prap këtu, e vizion apë lokumet. Oke, i falenderoj shumë. Me ta bëjmë si formë thirë, ma. Më shkojnë në përqajnë këto falgjore. Dë vinë tek neve. Ja të provojnë një, që si Al Pazar, kush është pa martuar? Me ke gjeni, ma. Si taj, së leme bardha për kjo. Me zotë. Doktorët, ju jeni ishtë lini me bardha. Me qishe i datori i desë. Ja filluan të e kryuan të një, një skeshe të mirë. Falinderoj shumë, ne do të shkëputem pak në ta publicitet, por i kthejmë për sëri me Al Pazar. Muzikë.